Problemit e thelbi problemit se kam përshtypjen që po i bien pak rrotull. Fakti që kushtetuta ka ndryshuar përcaktimin e saj dhe nuk të detyron që deri në raundin e 5 ti presidentin ta zgjedhësh patjetër me konsensus, është bërë pikërisht që zgjedhja e presidentit mos përdoret nga opozita si mjet për të provokuar zgjedhjet parakoshme që është qëllimi i përhershëm i opozitës, kështu siç ka qenë kushtetuta. Por kjo do të thotë fare që kushtetuta nuk do që presidenti zgjidhet me konsensus. Dhe ajo që po bën Edi Rama, duket qartazi që nuk është gjë tjetër veç se posajon një proces për të dukur se po e zbaton kushtetutën dhe përcaktimet e saj për të zgjedhur. Dhe që ky nesër do të jetë një president bipalët. Pra ai po bën në gjykimin tim një proces për të dukur sikur ai ka dëshirë për të zgjedhur një president konsensual me qëllimin e fundit që të shfrytëzojë mekanizmin zhbllokues që ka përcaktuar kushtetuta dhe të përzgjedhë kandidatin e ti të preferuar. Domethënë, e gjithë kjo loja me zarfa që nga zoti Plumbi morën vesh që u bë ka propozimi dhe me e-maile nga qytetarët është për të krijuar idenë që Partia Socialiste, pavarësisht se në dy raundet e fundit i ka mundësinë ta zgjedhë vetë, do të përdori të gjithë aftësinë e saj negociuese dhe konsensuale për zgjedhur një president të gjithë pranuar. Por kjo është vetëm dukja. Sepse, dhe ka pak gjasa të ndodhë. Dhe ka pak gjasa ndodhë, sepse kush janë elementet thelbësore që përcaktojnë pozitën e mazhorancës në këtë proces. Elementi thelbësor është fakti që kryeministri i vendit ka përcaktuar që ne nuk dimë këtë negociojmë nga opozita e vendit, do negociojmë me zotin Ali Bejaj që pretendon që është kryetar, apo me grupin e rithemelimit që gjithashtu pretendon që ka drejtimin e Partisë Demokratike. Dhe ky është thelbi. Fakti që ai thotë që unë nuk do negociojmë me asnjërin nga palët, sepse ata janë në një situatë që nuk di ta gjej se kush është kryetari, tregon qasjen e tij që ai s'do një proces konsensual, sepse nëse do donte proces konsensual, edhe nëse është kështu, si ai thotë që nuk merret vesh se kush është kryetari i PD-s dhe në fakt nuk merret vesh aq mirë kush është kryetari i PD-s, opozita merret vesh se kush është, ka një grup parlamentar dhe mund të kenë përfaqësues të dy palët. Këtë ka thënë. Në fakt ka thënë kundër. Në këtë negociat. Ai ka thënë do negocioj me copa dhe çikat e opozitës. Pra me gjithë. Me atë që nuk di se kush është. Me atë që kemi dëgjuar është që unë nuk ulem me asnjërin prej palëve sepse unë nuk e gjej dot se kush është kryetari, ndërkohë që sot u tha. Atje ka një grup parlamentar. Atëherë më lejo